përshëndetje, mirë se keni ardhur në emisioni Para Pasurime me mua Besart Kadian. Para disa ditësh ekspertë botërorë të BDIS-it arritën përfundimin se ngroja globale vjen për shkak të aktivitetit njerëzor dhe për shkak të aktivitetit ekonomik në mbar botën. Sipas tyre, në rast se nuk merren masa, do kemi me miliona, me qindra miliardë euro dëm ekonomik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës specifikisht, por ajo çfarë bie në sy është që presidenti i Amerikës Trump thotë që nuk i besoi këtyre studimeve. Po ta marrim në nivel global, është i debati cili ka mbi 15 vjet. Po të rikthehemi në vendin tonë në Shqipëri, shohim që bëhet një debat i madh për sa i përket importit të mbetjeve nga jashtë, nëse duhet kemi riciklimin e mbetjeve nga brenda, nëse duhet përdorim inceneratorë dhe kështu me radhë. Të ftuar kemi ekspertin e mjedisit, zoti Lavdosh Feruni. Përshëndetje, faleminderit që pranove ftesën. Faleminderit dhe juve. Ato siç e nisa ndoshta debatin, është një debat botëror, pra ngroja globale. Mjedisi është bërë edhe në ekonomi, është njëndër ato studimet e rëndësishme që bëhen për të kuptuar dhe ekonominë e vendeve në të ardhmen. Si e shihni ju këtë koment themi të Trumpit në kuptimin politika në tërësi, pra jo të rami specifikisht për politika, si e shef politikat mjedisore? Është e natyrshme, e pranuar shkencërisht që klima po ndryshon, dhe kjo ka vite që është pranuar, të paktën 4-5 vite për para, të paktën është konsoliduar nga në shkencërisht që klima po ndryshon. Dhe, ma dje kjo nuk do asë shumë komente edhe në publiku më të thjesht, në Shqipëri, edhe në vëndin tonë që ka efekt tjetë edhe nga studimet që është një vënd që afektohet më shumë nga ngroja globale, krasi me shumë zonat tjera, është diçka që flitet zakonshëm në publik, në disë njerëzve, që nuk është e njëta kohë si që ka qënë dekada më përpara. Dimri vjen më vonë, po. Dhe më thënë, kurse shkencërisht është e vërtetuar, që po ndodhë, klima po ndryshon, dhe gjdo thënje tjetër në nivele më të larta, si që është rasti Trumpit, vetë se e nga dalëson qik procesin e reagimit të shoqërisë njerëzore, por nuk mund të ndaloj do të. Më thënë se ndryshe nuk ka më kuptim në shoqëria njerëzore në vetë vete, nuk ka më rëndësi biznesi, nuk ka më rëndësi ekonomia, në qofë se shpia e përbashkët dëmtohet, si që parashikohet të dëmtohet, në qofë se temperaturat në shkallë globale arrin 2 gradë Celsius shtesë. Me zhvillimin e vendit vjen dhe këto pasojat mjedisore që pasaj shënërën në pasoja sociale ose pasojat të kuptimit shëndësor gjithashtu, apo jo? Pra, ekstremitetet negative. Ja, është do më thënë, akoma e pasuduar mirë efekti shumë i përhapur në mënyrë kapilare në gjithë shoqërinë njerëzore si rrëdhoi i ndryshimeve të mëdha që sjell ndryshimi klimës dhe ngroja globale. Është, më thënë, deri në imtësi që nuk mund të perceptohen sot. Dhe kjo, pa dyshim, është një zinxhir i tërë, një harmoni e natyrës e konsoliduar në miliona vjetë, gjë që denaturohet dhe prishet dhe kryon një situatë që zorset menaxhohet nga njerëzimi në qoftë se ndodhë këtë fenomen. Kjo është nivel global, kemi të dhëna pra thua se sa do të ullet në numrit CO2-s me 25% dhe në vitë 2030 dhe këshume rralë. Pra në botë i kemi, kurse raporti i progresit për është Shqiprinë thotë që statistikat mjedisore nuk janë të plota dhe nuk përqëndrojë në mënyrë të regullt, statistikat mbi mbetjet, mbi ujnë apo mbi mbetjet e ujtë duhet të zhvillohen më tej. Pra si është panorama e Shqipërisë, kur mungojnë statistikat e sakta apo të plota, si shodhe raporti i progresit të Bashkimit Evropian? Tani, çështja e ndryshimit klimatik ka dy kolona kryesore, që është zbutja e efekteve të klimës, mitigation që i thonë, edhe adaptation. Ne më tepër në Shqipëri jemi ke kjo kolona e përshtatjes, adaptation. Por, realisht, nuk ka asnjë intencion ndonjë ndërhyrje në politikat e vendit për t'u adaptuar në ndryshimet e klimës që po ndodhin në vitet në vijim. Kjo është për të ardhur keq, por natyrisht ne nuk jemi në koherencë me zhvillimet edhe në pikpamjeve të çështjeve që nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me ndryshimet klimatike dhe ngrohjen globale, por me jetën në vendin tonë, me të ardhmen, me perspektivën e zhvillimit, sidomos në planin e mbrojtjes mjedisit, që natyrisht afekton zhvillimin e jetës edhe pa dyshim ekonominë që mund të psoj një loj kolapsi në qofë se nuk ka një vëmëndje për të orientuar në atë që gjithë e përmëndi, po pak e zbatojmë të zhvillimit që ndrushëm. Qa thotë zhvillimit që ndrushëm?
Zhvillimi që ndryshëm është ruajtja e ekuilibrave, padyshim në aspektin ekonomik, social dhe mjedisor. Dhe kjo nuk mund të konceptohet si një zhvillim i periudhës së caktuar, zakonisht ajo që ndodh këtu për një periudhë elektorale, por duhet konsideruar në planin afatgjatë, pra në atë që thuhet në mënyrë të zakonshme dhe të kuptueshme që brezat e arshëm duhet kenë të njëjtin ambient që të paktën të njëjtin ambient që kemi ne sot, që zotrojmë sot. Ekonomia cirkulare që përdoret shpesh herë në debatet të paktën në Bashkimin Evropian, çfarë nuk kupton? Dhe sa ja do plushmë është për filozofinë shqiptare. Kjo është edhe në Bashkimin Evropian është elaboruar kote fundit dhe është edhe aty në proces zhvillimi, por është shumë dominante si teori dhe si praktik, dhe është e vetmja rrugë e zhvillimit të vendit, se në qoftë se do të vazhdohet me këtë mënyrë si vazhdohet sot në shkallë globale, nuk ka një planet B, është interpretimi që bëhet, një planet tjetër pra, me resurse që mund të adoptohet, nuk ekziston pra, dhe resurset që poshtërohen në planetin që ekzistojmë, janë të tilla që raporti i shfrytëzimit të tyre në raport me ato që ekzistojnë është i zbalancuar komplet. Dhe kështu që e vetëm mënyrë për zgjidhjen e kësaj situate, e këtij ngërçi global, është pikërisht ekonomia qarkulluse, gjë që po adoptohet me forcë tham nga Bashkimi Evropian dhe fatkesisht nuk po adaptohet në Shqipëri. Është e kundërta. Më kuptoj. Për sa i përket pra të po të kthehemi tek analiza e Ministrisë së Mjedisit. Do të ishte një ministri me shumë rëndësi që do të imponohej me gjëvënie, me politika të duhura për të mbrojtur mjedisin, për të mbrojtur ekonominë, për të mbrojtur shoqërinë. Praktikisht si e shihni ju punën e Ministrisë së Mjedisit në 6 vitet e fundit? Për të arritur këto objektiva që ju përmendët. Ekonomia e mjedisit këto 6 vitet e fundit, Ministria e Mjedisit. Ministria e Mjedisit, po. Ministria e Mjedisit është në të njëjtën trend që ka qenë në gjithë 3 dekada, themi. Ministria e Mjedisit fatkesish është një institucion që është aty për të vënë në gjob, gjë që nuk ka ndonjë efekt të rëndësishëm, përsa ko politikat nuk janë adekuate dhe zbatimi në shkallë makro është shpesh i gabuar. Dhe Ministria e Mjedisit është në pozicionin e institucionit që vetëm firmos disa vlerësime të ndikimit në mjedis që kërkohen edhe nga legjislacioni Bashkimit Evropian adaptuar edhe në legjislacionin shqiptar për të marrë një firmë që edhe nga ana mjedisore është okay. Po që në vëmendjen time për gjithë këtyre 20 viteve që jam i angazhuar në këtë fushë, ka një fiktivitet e jashtëzakonshëm të këtyre firmave që hidhen për çështjet e mjedisit që është adekuat, është në përshtatje me industrinë që propozohet të zhvillohet apo me aktivitetin ekonomik i cili është dominant dhe Ministria e Mjedisit ka një rol firmosje vetëm. Pra, për të marrë një leje ndërtimi për shkakun, do të marrësh gjithashtu dhe leje mjedisore apo jo? Absolutisht po. Rezultatet e monitoruar të cilësisë së ajrit të mjedisit vërtetojnë qartë se standardet e cilësisë së ajrit nuk arrijnë në shumicën e zonave urbane të vendit. Që do thotë, po të marrim qytetin e Tiranës. Është vend urban, është aktiviteti ekonomik është i përqendruar në Tiranë, përveç kësaj është shtuar edhe shumë leje ndërtimit në të njëjtën kohë. Pra nuk është çështja e shtrirë në kohë, por të njëjtën kohë. Si e shihni ju impaktin mjedisor? Pas secili pallat më vetëm ndoshta nuk dëmton. Bashkoj bashk. Po. Do më lejosh të bëj një parantezë këtu, që është një kjo pikë që ju trajtoni shumë e rëndësishme. Për arsye se popullsia është shumë e përqendruar kohë fundit, nuk themi në raportin urban-rural në shkallë vendi, por në një sipërfaqe shumë të vogël që është qyteti i Tiranës, dhe ky është një problem shumë i madh, ka një shkallë përqendrimi shumë të lartë dhe dëndësi shumë të madhe popullsisë, që është 15.000 banorë për kilometër katror, të paktën ky ka qenë në 2012-ën parametri, kurse sot mund të jetë edhe më shumë, ndërkohë kur në qytetet evropiane si mesatare është 3000 banorë për kilometër katror. Pra, kjo dëndësi e madhe e shoqëruar pasaj natyrshëm edhe me një dëndësi më të madhe të trafikut, dhe këtu është një tregus tjetër interesant që Tirana për shkakun ka 3000
makina për kilometër katror, ndërkohë kur qytetet europiane si Berlini apo Amsterdami kanë 2300-2400, me të dhënat saktë. Ndërkohë, numri makinave për banor shumë më herë më i ulët në Shqipëri sesa në Ferrari. Eksakt, dhe tendenca është të rritet numri i makinave për banor. Por brenda një sipërfaqe të caktuar, ne gjithmonë do të jemi vendi i parë në Europë për makina për kilometër katror. Pra, këtu dalim ke një koncept shumë i rëndësishëm i zhvillimit qëndrushëm, që thamë edhe pak më përpara. Dhe ne, në më thënë, kjo dëndësi naturisht shoqërohet me, e pranojmë gjithë, nuk ka mundësi të kundërshtoj dikush, me ndotit e ajrit, nga trafiku shumë i madh, po të shtosh dhe elementet e karburantit apo të makinave të vjetra, është më problematik akoma, dhe shumë problematik po të shtosh edhe emisionet që pritet vinë nga incinerator gjigant që mendohet të ndërtohet pranë Tiranës. Më thënë, Tirana mund të jetë një qyteri i pabanueshëm nëse shkohet në këtë rrugë. Po nga plani i zhvillimit kombëtar, prapë kemi një problem shumë të madh. Për arsye se po ndodh dy fenomene të padëshiruara. Një fenomen është në gjithë hapësirën rurale të vendit, po inkurajohet një depopullim i zonave rurale nëpërmjet politikave të gabuara. Dhe këtu nuk mund të mos përmend, për shembull, zhvendosjet e detyrueshme që po ndodhin në mënyrë graduale për momentin, për arsye të ndërtimit të hidrocentraleve kudo ku ka përrënjë dhe lumenj të vegjël në Shqipëri. Gjë që nga ana ekonomike nuk është fizibël, edhe këtë e thotë edhe Bashkimi Evropian, edhe në raportet e veta, edhe në studimet shkencore të fundit, dhe nga ana sociale është shumë problematike se e bën të zhvendoset të popullsinë drejt këtyre qendrave urbane që janë tashmë shumë të dendura. Dhe kjo dëmtësi e shoqëruar pastaj brenda hapësirës urbane me intensifikim ndërtimesh siç po ndodh në Tiranë, është një kolaps. Pra, e them ai termin anglisht worse off do të jetë në zonat rurale, më keq në zonat rurale dhe më keq në zonat urbane. Dhe rezultanti është që e gjithë ekonomia kombëtare do të jetë më keq. Natyrisht, kur themi ekonomia, e shoqëruar gjithmonë ky impakt negativ edhe me shëndetin e njerëzve, i cili natyrisht do të jetë më keq në sofje, në qoftë se ndoti ajri do të jetë më e keq se ç'është sot. Ju përmendët inceneratorët, pra inceneratori i Tiranës, i cili është dhënë me koncesion për 30 vjet, pra do kemi prezant një kompani e cila do djegi plerat ose mbetjet e qytetit për të prodhuar energji më pas, apo? Kjo qështja e prodhimit e energjis ka inceneratorët është fake news, që i thoni ju të medjas, për arsye se Shqipëria me gjithë të potencialit madhë energjitik që ka, ujor që është eficiente dhe është burimi kryesor i shfrytëzimit të burimeve hidrike. Që është ëndër për çdo qytetërimi. Natyrisht me një iniciativ inkurajuese që është kote fundit për instalimin e paneleve me energji diellore, është kemi parasysh në Akërni 50 megawatt që është miratuar, dhe potencialet për energjinë e erës e gjithë të tjera, energjia e gjeneruar, e supozuar e gjeneruar nga inceneratorët në 2-3 mega është një nonsens i vërtetë. Do të thënë është thjesht një diçka për të justifikuar kalimin në çështjet e energjisë të menaxhimit të mbetjeve në drejtim të inceneratorëve. Dhe fakti është që edhe në Elbasan që presupozohet që ka gati më shumë se një vit e gjysë që funksionon, nuk kemi energji të prodhuar nga djegja e mbetjeve atje. Po, në Elbasan, si funksionon? Të tre inceneratorë që janë ndërtuar ose po ndërtohen? Pra, në Elbasan është ka mbaruar? Po, në Elbasan është funksional për më shumë se një vit e gjysëm. Nuk kemi informacion fare se është një përmendimin tim, është një vepër që është ndërtuar më përpara për të përdorur si model pozitiv për inceneratorën e Fierit të Tiranës. Në fakt, a ishë një model i dështuar. Për, është një model i dështuar se e para, edhe me gjithë të problem të madhë që ka Shqipëria, nuk arrin që të punoj me kapacitet plat.
Incineratori Elbasanit punon me 50% kapacitetit. O kjo është faj i gjithë skemës së mbledhjes së mbetjeve, pra duhet të rikonceptuar mënyra se si bashkitë funksionojnë, çfarë pse nuk ka lënë të parë themi këtë rast. Dhe është vetë i vetmi problem që nuk ka lënë të parë apo? Jo, lënë të parë ka sa duhur se plera kanë gjithë në territorin e vendit. Incineratorin vetvete them. Po, i vetmi problem problemi i madh është ky është një teknikisht i gabuar, për arsye se mbetjet në Shqipëri janë 50% mbetje organike. Mbetjet organike nuk mund të digjen, kanë fuqi të ulet kalorifike, teknikisht nuk mund të digjen. Është një sosit të digësh mbetjet organike të shtëpisë, që janë me përqindje lagështie shumë të madhe, pra në një farë mënyrë të digësh ujë, nuk ka sens. Ajo që funksionon kudo është që digjet plastika, letra e të tjera, që kanë fuqi kalorifike të madhe, po nga ana tjetër janë burimi kryesor i riciklimit, asaj ekonomisë qarkulluese që thamë që pikërisht plastika dhe këto letrat edhe materialet tjera mund të riciklohen. Dhe sot është arritë në konkluzionin që 90% e mbetjeve mund të riciklohen. Pra, të hynë në ekonominë qarkulluese. Ne shkojmë me idenë për t'i kthyer në hi, ma dje në hi të rrezikshëm, se bashkë me këto mbetjet janë të pa klasifikuara, janë një lloj mbetje, aty janë edhe mbetje të rrezikshme që krijojnë probleme edhe nga hiri që ngelit, apo uji që përdoret për t'i djegur këto, dhe nga ajri, pa dyshim që është ndotë si më i rrezikshëm nga incineratorët për arsye të emisionit të dioksinës që konsiderohet një helm sintetik më i rrezikshëm në kohën e sotme. Pikërisht tek incineratorët, pra ku depozitohen pastaj këto mbeti që ju përmendët? Si funksionon? Natyrisht asgjë nuk mund të zhduket, transformohet në emisione në atmosferë që prapë mund të precipitojnë nëpërmjet shirave në territore të gjëra për rreth incineratorëve, dhe këtu nuk mund të mos përmend për shembull një tjetër gabim i madh teknik, ekonomik, social për incineratorin e thirrjes, i cili është vendosur në mes të parcelave të muzeqes, me të cilat ne ushqemi dhe është e paevitueshme ndotja e produkteve për rreth incineratorit pak në një rreze për disa kilometrash, gjë që kalon pasaj në zinxhirin ushqimor, pa kalon në damart ujor që ka Shqipëria me shumicë, dhe mendoj që kjo ndotje nuk është një ndotje toksifikuese për një ditë caktuar, apo që si mund të ndodhi kudo në loje të ndryshme për arsye aksidentale, është një ndotje permanente, që akumulohet çdo ditë. Dhe mos të harrojmë që bëhet fjalë për një vepër që mund të zgjasë mbi 3 dekada dhe një akumulim i tillë mund të cili një impakt shumë të dëmshëm në shëndet dhe në mjedis, padyshim edhe më shumë se 3 dekada, për arsye se jo gjithmonë pa, ju jeni kundra incineratorëve si praktik për Shqipërinë. Jo vetëm ne, po kudo, e marrim një shembull në Itali, për shembull, kohët e fundit ishte një debat i madh për çështjen e incineratorëve, për arsye se në jugun e Italisë ka goxha probleme dhe pati edhe madje midis vetë zëvendës kryeministrave të qeverisë një përplasje për këtë çështje ku besoj se dominant është ajo që tha dhe presidenti i kampanjas, i zonës ku mendohet të ndërtohen këto incineratorë, që ne kemi studiuar dhe kemi vënë eficiencë projektuar rreth $1 miliard për menaxhimin e mbetjeve në mënyrën e mbështetur në ekonominë qarkulluese, pra duke kryer kompostim të mbetjeve organike. Ato mund të kompostohen, mund të kthehet prapë në lëndë organike dhe është gjë më e rëndësishme nga çdo pikpamje mjedisore, ekonomike dhe shëndetësore sigurisht. Pra djegja, tham, edhe shqiptarët e dinë mirë këtë, që djegja e plerave është shumë problematike. Të paktën në perceptimin e shqisave është e papranueshme. Po të dimë edhe faktin që nga procesi djegjes krijohen helme të rrezikshme, gjë që nuk ndodh nëse trajtohen me landfill apo me kompostime me procese të tjera, atëherë duhet të reflektuar fort në këtë dhe mendoj që nëse nuk reflektohet tani për të ndruar këtë kurs e incineratorëve në Fier dhe në Tiranë, Shqipëria do të ketë shumë probleme në të ardhmen. Dhe këtë e them edhe për faktin se ne nuk kemi asnjë lloj standardi. Po. Nuk kemi kapacitete njohëse, nuk kemi
të themi know-how, nuk kemi njohuritë të mjaftueshme për të menaxhuar këtë lloj teknologji që janë teknologji që kërkojnë një shkallë shumë të lartë të kualifikimit, gjë që nuk e kemi. Dhe natyrisht po të fusim dhe faktorin e korrupsionit e manipulimeve që mund të ndodhin, aq më e rrezikshme nëse ndodhet edhe që ka të ngjarë të ndodhin nëpërmjet inceneratorëve të importit të plerave, pra ato që ka problem Italia të zhvendosen në Shqipëri, që është kjo është një politikë e hershme e globeve kryesisht mafioze, atëherë Shqipëria vërtet do të ketë shumë probleme dhe bie gjithë kolona e perspektivës së zhvillimit të Shqipërisë nëpërmjet turizmit, bujqësisë dhe mund të thosh edhe të aplikimit teknologjive bashkëkohore të industrisë digjitale të themi, në kuptimin që mund të ishte një perspektivë për të zëvendësuar industrinë e fasonave në të ardhmen. Zotëriun, faleminderit që ishe i ftuar që pranoi ftesën. Faleminderit dhe ju. Zonë zotërin, do që emisioni Para dhe Pasuri, pikërisht për impaktin në mjedis që kanë inceneratorët e ri që po ndërtohet në Shqipëri. Shihemi sërish të mërkurën e ardhshme.